Nuk ndale me luftën e Kosovë, shkuat në Prishtinë në UÇPMB dhe në luftën e Maqedonisë, luftën e shqiptarëve të Maqedonisë për drejtat tyre. Nuk kemi ndalë dhe Pse nuk ndale me luftën në Kosovë, po shkuat në Prishtinë? nuk kemi ndalë për arsye se ne disa Çka po të mungonte? Jo personalisht, po çka po të shtynte nga brenda për shkuar dhe atje edhe në Maqedoni? betimin e ushtarit të QK-s. Qoftë i humbur gjaku im nëse nuk luftoj deri në çlirimin e tokave të plota shqiptare. Veç ky na ka shty. Për vetë faktin edhe se ne kishim Ismet Jasharin në Malishev. Dhe nuk ka madhështi më të madhe se sa në Malishev ta kesh Ismet Jasharin, Kumanovën, e në Kumanovën Ismet Jasharit ta kesh Visarin, Labinotin dhe Elmian, ta kesh Fadil Nimanin, Tigri. Të nuk ka madhështi më të madhe për luftën në QK-s. Edhe jo për të thurë lavdi, po vish për të thënë vërtetën, se Malisheva e ka ndërtu në fakt edhe ka najtë stoj këtij betimit ushtarit që ka dhënë gjak në secilën trev ku shbë lufta, pa i llogaritë plak tjera. Pra Malisheva në UÇPMB në luftën në Lugin, tash kemi edhe disa ditë përkujtojmë dëshmorin e madh Agim Elshanin në Malisheva, ka rënë atje. Visari Labinoti dhe Elmiu kanë rënë në Karadak, në matesh të Likovës e zonës e Kumanovës. Pra llogarit çfarë kuptimi i ke dhënë historisë. Normalisht jo për këtë brezin e sëdëm për ta kuptuar. Po për ta shkruar të zezën mbi të barë se çfarë sakrifice ka qenë. Edhe sot nuk e kemi asnjë shaj të luftës edhe të lavdisë të sakrificës të tyre djemve të vendosur në Malishev. Dhe më thonë është edhe kjo ana e trish për cilën ti